duke ironizuar në rjetin social Facebook të gjitha ta që i përqeshim projektet 3 tredët të rrugve për të cilat inauguron njësjene punimeve. Nga kantieria saj Delvin Kardic, kryministri e dirama, në fjelimin e ti të shkurëtër në dryshen nga saja do zakoni, pjesë dërmuese i a ja dedikoi qeveris Berisha. Për rrugën Delvin Kardic, i vëdëm është folhur për vite e vite të tëra, është premtuar për vite e vite të tëra, për ka pasur edhe inaugurime që në 2007, ma dje gjithë gjatësia rrugës është përfshirë në ato bilancet e 10.000 km rrugë që ishin në fantazit e saliut, dhe e vërteta është që jo 10.000 km rrugë, po edhe kjo ishte në inventarin e rrugëve të lëna rrugëve. Në u deshë një mandat për të hequr nga rruga jon malin që gjetëm me borxhe nga të katër anën. Edhe kjo rrugë këtu u fillua me Daulla e me Tamtame dhe u lançua si projekti i madh dhe çfarë solli? Solli vetëm borxhe. Rruga do të ndërtohet me një projekt plotësisht të ri theksoi ai, i cili do je të jetë tregues i standardit europian. Ndërsa tuneli dhe pjesa e fundit që duhet lidh praktikisht Delvinën me Sarandën po bëhen tani po bëhen tani pasi as nuk ishin parashikuar fare. Ditë të shënuar i quajti dhe Ministri Infrastrukturës Gjiknuri nisje në këtyre punimeve. Kjo rrugë do të përfundoj për para viti 2021 dhe qeveria shqiptare i ka marrë masa për këtë. Pse? Kemi siguruar të gjithë bugjetin e dur dhe këtë rrugë e kemi të financushme. Sot që flasim, janë tre lotet e para që fillon puna për të mos ndalur më. Saranda nuk do tjetë më shumë se dy ore gjysë nga Tirana. Po imagjinoni çfarë do thotë kjo. Kjo rrugë jo vetëm i shërben qytetarëve, por do të furnizojë dhe turizmin në Shqipëri, i cili me realizimin e aeroportit në Sarand zhvillon në maksimum potencialin ekonomik të zonës, theksoi ai.